Mirë, tashmë jemi në hapësirën e intervistës, ku do të flasim për zhvillimet e fundit politike parë nga kampi i mazhorancës. Takimi që disa ditë më parë pati kryeministri Edi Rama me grupin e vet parlamentar, por dhe me përfaqësues të kabinetit qeveritar, vota e diasporës, zgjedhje ditën e nesër me të Parti Socialiste, por edhe zhvillime të tjera. Me mua në studio është bashkuar deputeti i Parti Socialiste, zoti Lavdim Krashi. Zoti Krashi, falenderoj. Faleminderit për ftesën. Dhe të Krashi, doja ta nisim fakt të intervistë bashku pikërisht me atë takim që kryeministri Rama zhvilloi pra me grupin parlamentar, por dhe me përfaqësues të kabinetit pak ditë më parë, prezantoi draft rezolutën, po them, dhe komisionin e posaçëm antikorrupsion. Çfarë synonin konkretisht të gjitha ato propozime të cilat u shpalosën? Një nga ëndrat më të mëdha të shqiptarëve për gjatë 35 viteve tashmë të pluralizmit ose të demokracisë në Shqipëri post-komuniste, është janë përpjekjet ose ëndra e shqiptarëve për integrim në Bashkimin Evropian. Ne si Parti Socialiste jemi të vendosur dhe e dim krejt qartë që çështjet e integrimit në Bashkimin Evropian nuk integrohet Partia Socialiste apo qeveria e radhës, por integrohet Shqipëria. Prandaj kjo kërkon një qasje të përbashkët, kërkon një qasje gjithëpërfshirëse dhe është pikërisht në këtë frymë që Partia Socialiste pa tjetër ne kemi bërë aq sa kemi mundur për të bërë për 10 vite që kemi qenë në pushtet në këtë radhë. Natyrshëm që edhe qeveritë më përpashme kanë të themi meritat e tyre, por mbi të gjitha shoqëria shqiptare ka meritat e saj për arritjet, se tashmë ne jemi është diçka e prekshme për shqiptarët, ne jemi në pragun e derës së Bashkimit Evropian si Shqipëri, si shqiptar. Mirë po, kemi nevojë për një frym të fortë, të themi, për të na kaluar në anën tjetër, që do të thotë në Bashkimin Evropian. Dhe rezoluta pikërisht këtë synon. Synon për të bërë një përpjekje të përbashkët i gjithë parlamenti pa dallime politike, por të gjithë deputetët e parlamentit, në fakt gjithë shoqëria shqiptare, që të arrim që në vitin 2030 ne kemi një projektin ton politik, Shqipëria 2030, por do të ishte fantastike, sikur përpjekja në përbashkët siguronte që në 2030-ën Shqipëria të ishte shumë ndryshe se sa është sot, krejtësisht e ndryshuar nga çka qen para 30 vitesh, bile edhe para 10 vitesh, e thash edhe një herë, secili individ apo grupin politik, krejt shoqëria ka meritat e veta, por duhet jemi të sinqertë, kemi dhe mangësitë tona. Dhe ne jemi një parti e tillë politike që i njohim vetes edhe arritjet kur kemi arritje, por ne nuk kemi pejgamber, ne nuk kemi të rënë prej qielli, ne jemi njerëz dhe si të tillë kemi dhe të meta, kemi bërë dhe gabime. Por ajo që është rëndësishme është që rezoluta kërkon luftë kundër korrupsionit, e cila është një smundje e shëmtuar në fakt për gjatë 30 viteve që ka shoqëruar Shqipërinë. Ne unë do doja sot që të isha në gjendje të thoja që për 34 vite që kanë kaluar vitet demokracisë apo qoftë edhe për 10 vite që Partia Socialiste ka qenë në pushtet, të kishim mundur që ta kishim mundur korrupsionin. Fakti është që nuk jemi aty akoma, por kërkoj një përpjekje të përbashkët nga i gjithë spektri politik shqiptar, se e dim fort mirë se çdo përpjekje që bën shoqëria shqiptare për integrim në Bashkimin Evropian, korrupsioni i lartë dhe sidomos korrupsioni në nivele të larta është ajo që e mban mbrapa Shqipërinë, se në fund fundit integrimi në Bashkimin Evropian do të thotë standarde dhe do të thotë maksimizimi i shanseve për të minimizuar korrupsionin. Mirë po, korrupsioni është njëri nga anët të themi, ka edhe gjëra të tjera që janë shumë të rëndësishme që do të thotë standardet, sepse ne sot jemi një vend ku vitin e kaluar kemi mirëpritur 10 milion turist, shqiptarë dhe të huaj, por qytetarë që nuk jetojnë në Shqipëri, të cilët kanë përdorur facilitetet ose kanë përdorur turizmin shqiptar, qoftë turizmin detar, malor, apo turizmin kulturor, historik e të tjerë me radhë. Këtë vit gjasat janë që numri të jetë edhe më i lartë, mirë po njerëzit kërkojnë standard, sepse është rëndësishme që ne të ndërtojmë një turizëm në këtë rast, por që do të thotë përkthehet në ekonomi të qëndrueshme, jo për një vit, jo për 10 vjet, por për dekadat që vijnë, për brezat që vijnë për Shqipërinë e vitit 2030 dhe më tej. Ndalemi pak tek Komisioni i posaçëm për antikorrupsion, zoti Krashi, ka patur akuza në fund nga ana e opozitës, e kanë cilësuar si anti-spak, po them. Gjithmonë referuar. Ju kuptova drejt. Këta janë, unë mendoj që janë reagimet e para, për të qenë krejt i sinqert në radhë parë me veten time, por patjetër dhe me dëgjuesin, unë kisha pritur ose kam pritur që të ketë reagim dhe më të ashpër nga opozita. Arsyesh e thjesht, sepse është një propozim që vjen nga
partia që është në pushtet nga qeveria faktikisht luftrat të tilla ose luftën më të madhe kundër korrupsionit faktikisht e bën opozita, sepse korrupsioni në fakt nuk do të thotë që e bën vetëm partia në pushtet ose qeveria, por është më e prirur, të themi, sepse në fund fundit është më e ekspozuar ndaj aktiviteteve ekonomike dhe rrëdhimisht edhe ndaj korrupsionit. Kjo nuk ka lidhje vetëm me këtë qeveri, kjo ka lidhje me qeveritë një pasnjëshme në Shqipëri, qysh prej vitit 1991-92 të paktën, por Shqipëria sot është shumë më ndryshe se sa qështë Shqipëria para 10 vitesh, unë kam për e tyre që e ndaj Shqipërin para 2013 ose para 1938, por fakti është që më në fund pas shumë përpjekës në fakt politike të Parti Socialiste, por për fatë të mirë edhe të pjesës tjetër të aspektit politik në Shqipëri, ne kemi një reform në drejtësi, ndërko që për një kohë shumë të gjatë, në fakt për disa dekada, u instaluat të themi kultura e pandëshkueshmërisë ndaj atyre njerëzve me pushtet, apo të fort, ndërko organet e reja drejtësis në zhargonin e përditshëm përdoret spaku, në fakt ka byro kombëtare hetimit, është gjykata GKK-ja, atyre me radhë, janë një mori institucionesh të reja të drejtësis që kanë filluar ta zhbëjnë, janë vetëm fillimet e para, por që sot ne jemi të qartë që qytetarë shqiptarë besimin më të madhë e gëzojnë organet e reja të drejtësis, pikrisht për luftën që ata i kanë bërë fenomenit të korupcionit dhe rrëdhimisht shpresës që japin Shqipërisë për një zhvillim më të qëndrueshëm. Zotë Krashi, pra për ta sqaruar për gjithë teleshikuesit që po na ndjekin, do ketë ndërhyrje ky komisioni posaçëm, po them, tek sistemet e drejtësisë? Ne nuk, si do të jetë planifikuar? Partia Socialiste nuk ka bërë një reform të thellë në sistemin e drejtësisë për të ndërhyrë në të. Përkundrazi, ka bërë këtë reform të thellë për të krijuar një sistem drejtësie të pavarur. Çdo vend demokratik, ne tashmë ka 30 dhe sa vite që jemi vend demokratik dhe dim krejt mirë që ka tre pushtete, pushteti ekzekutiv, pushteti legislativ, që është parlamenti, dhe pushteti gjyqësor. Dhe të treja këta janë të pavarura nga njëri tjetri. Në këtë kontekst, thelbi i drejtësisë re është pavarësia e tij, kështu që gjëja e fundit që du të shkojnë mend Parti Socialiste është kontroli në kontekstin negativ, me konotacionet negative që përdoren, këto janë akuza që në vlerësimin tim janë të pa baza. Fakti është që Partia Socialiste ishte vendosmëria saj, në fund fundit ne jemi partia që kemi qenë pushtet për 10 vite, ne jemi ata, unë nuk jam për të marrë dekorata, se në fund fundit detyrën kemi bërë, por është fakt që reforma në drejtësi është kryer gjatë kohës që ka qenë Partia Socialiste në pushtet. Ne kemi pjesën tonë, në fund fundit kemi bërë detyrën dhe kemi bërë detyrën ndaj zgjedhësit shqiptar. Por nuk është as pak qëllimi i reformës ose qëllimi i rezolutës që ne kërkojmë të miratohet me bashkëpunimin edhe të kolegëve të opozitës për të kontrolluar as pak asgjë. Për ne, për mua si person, por edhe për Partinë Socialiste, gjëja më e mirë që i ka ndodhur Shqipërisë për gjatë 35 viteve është drejtësia e re, sepse po ka filluar fundi i pandëshkueshmërisë ose i kulturës së pandëshkueshmërisë dhe organet e reja drejtësisë nuk ka nevojë për kontroll, por organet e reja drejtësisë ka nevojë për mbështetje nga të i gjithë spektri politik, mbështetje politike, por mbi të gjitha edhe mbështetje administrative, të themi. Ne jemi ai parlament i cili vetëm vitin e kaluar kemi miratuar afërsisht atë fiks çfarë kanë kërkuar përsa të akon buxhetit organet e reja drejtësisë, SPAKU, GKK-ja apo BKH-ja. Kështu që unë nuk e shikoj, në vlerësimin tim unë shikoj si një përpjekje për të quar përpara demokracinë në Shqipëri, jo si një përpjekje për të aspak për të kontrolluar organet e reja drejtësisë. Gjatë atij takimi, në fakt, kryeministri Edi Rama u ndal dhe tek një tjetër pikë, që nga data 25 prill asnjë ministër nuk do të ketë të bëjë më me tenderat, por do të merret vetëm me politikat sektoriale, tha kryeministri. Pse ky vendim? Një gjë shumë e bukur në fakt që ndodh që vendet demokratike me demokraci të zhvilluar e kanë patur ka dekada të tëra që e kanë pasur, sepse ministrat janë pikrisht për të bërë politik, për të bërë strategji dhe politik për zhvillimin e dikasteret që ata përfaqësojnë. Nuk janë ata për të bërë tendera publik, sepse në radhë të parë ka treguar historia për gjatë 30 viteve që kanë qenë shumë të diskutueshme, nuk po përdor fjalë të ashpra, por krejt të diskutueshme, ndërkohë që metodat e reja të sotme janë metoda të prokurimeve publike jashtë ndikimit politik. Në fund fundit,
nëse ndërtohet një rrugë apo një spital, një shkollë apo një qendër shëndetësore, ai nuk ndërtohet për arsye politike, ndërtohet për të shërbyer njerëzve të cilët jetojnë dhe përdorin këta shërbime. Dhe si e till, është detyra jon që të sigurojmë ose të kemi metodologji të tilla që të sigurojnë efektshmëri maksimale për sa i tërkon shërbimit ndaj qytetarëve. Dhe eksperienca jon ka treguar në fakt për 30 vite që metoda që kemi patur, që do të jem shumë i sinqert me këtë, unë nuk e kuptoj sepse i kemi përdorur këto metoda për 30 disa vite, por si thot populli më mirë vonë se sa kurrë. Sot, qysh për 25 prillit, siç e tha edhe kryeministri, do t'i fokusoj edhe ministrat që të mos e mbajnë mendjen tek tendrat publik, por ta mbajnë mendjen tek politika se si zhvillohet shëndetësia apo arsimi, bujqësia apo politika jashtme. Jo tek sa karrige duhen e sa çfarë tendrash mund të bëhen, sepse kjo nuk është politik, kjo është detyrë e administratës publike të themi për të bërë tendra publik të efektshëm, që kanë efektin maksimal për të maksimizuar efektin që ata kanë në popullatën e qytetarëve, të cilët në fund fundit ne jemi shërbëtor publik, ne jemi në shërbim të qytetarëve. Taksat e tyre bëjnë paguajnë rrogat tona, paguajnë rrogat e ministrave, pjesa më e madhe e ministrave përveç se ministra janë dhe deputet. Unë hyte ka ta që mendoj që të gjithë ministrat fakt do të jenë deputet, por Shqipëria është Shqipëri dhe ka specifikata veta. Qartë, një tjetër zhvillim i cili po pritet me mjaft interes është turi i kryeministrit Edi Rama në diaspor. Pra pritet që të nis nga Athina. Më pas do të shkojë në Milano. Mhm. Dhe më pas do të shkojë në Londër, më pas do të shkojë në Düsseldorf. Mhm. Të Gjermanisë. I cili është një, për mua, unë jam një emigrant, profesionist, dhe e vlerësoj shumë, në fakt, iniciativën e kryeministrit, për arsye se diaspora shqiptare sot në bot, ndodhet në një situatë ku jemi në kristalizimin e gjeneratës së dytë. Pra, gjenerata e parë ka emigruar gjatë viteve 90 dhe fillim vite 2000, ka filluar gjenerata e dytë dhe për shumë pak vite, 5-10 vite, do të filloj të lulëzoj ai që quhet gjenerata e tretë. Dhe është detyra jonë e çdo shërbëtori publik, sepse kryeministri, të gjithë ministrat, të gjithë deputetët, të gjithë kryetarët e bashkive, të gjithë shërbëtorët publik, edhe ju, paguani me taksat e popullit, sepse kjo është një televizion publik. Dhe të gjithë ne kemi detyrë ndaj taksa paguesit. Dhe të mos harrojmë që po aq taksa pagues sa që janë shqiptarët ne që jetojmë në Shqipëri, po aq taksa pagues në mos më shumë janë dhe qytetarë shqiptar që jetojnë jashtë Shqipërisë. Në fund fundit, diaspora shqiptare ka qenë shteti i mungurës sociale i Shqipërisë për 35 vite. Atë që ka bërë diaspora shqiptare me ndihmat për sa i takon asistencën, për sa i takon arsimit apo shëndetësisë, e kam fjalën për remitancat, nuk ka qenë gjendje për ta bërë taksa paguesi shqiptar, që do thotë shteti shqiptar në këtë rast, por e ka bërë diaspora shqiptare. Dhe për mua si një ish emigrant, është një muzik në veshët e mia që dialogu politik që zhvillohet në Shqipëri të zhvendoset edhe në kryeqendrat europiane, aty ku ka një numër më specifik ose signifikativ të shqiptarëve në fund fundit, edhe për të ndarë mendimet që ne kemi për drejtimin e Shqipërisë me ta, por edhe për të marrë ide për e tyre, sepse ata kanë kryer tashmë një eksperiencë ose një përvojë 35 vjeçare, të cilën një pjesë e tyre të gjithë duan, por një pjesë e tyre do ta japin qoftë duke u kthyer në Shqipëri, qoftë duke dhënë kontributin e tyre, siç e kanë dhënë në fakt për gjatë gjithë kësaj kohe. Natyrisht, më njëherë shkon mendja tek Greqia, për arsye se Greqia është postbloku i parë, themi, ose vendi i parë ku shqiptarët emigruan në fillim vitet 90. Sot, në fakt, ka dhe vendet e tjera, por Greqia, edhe përsa e takon largësisë geografike, por edhe numrit signifikativ, nuk po hynë shifra, por është një numër prej disa qindra mire shqiptarë cilët jetojnë në Greqi, qëllimi i dialogut, ose i turit të Zotit Rama, të kryeministrit, po që është në rolin e kryetarit të Partisë Socialiste, është për një bashkëbisedim sa më të hapur me të gjithë qytetarët shqiptarë që jetojnë jashtë Shqipërisë. Mirë, po duke patur parasysh marrëdhëniet mes dy vendeve, mes Greqisë dhe Shqipërisë, kryeministri Kyriakos Mitsotakis e ka deklaruar se në fakt kjo vizitë e kryeministrit Rama mund të cilësohet sipas si e parakohshme.
Kryeministri i Greqisë është kryetari një partie në Greqi, ai natyrisht ka mendimet e tij dhe mund të shprehë çfarë të dojë, por qëllimi i vizitës së kryeministit Rama nuk ka lidhje fare me ndërhyrje, të themi, apo për të ndikuar, të themi, se me sa e ndjeni unë ka pak rezerva, të themi, sepse në për 3-4 javë janë zgjedhjet për në Parlamentin Evropian. Në fakt vizita e kryeministit Rama nuk ka lidhje fare me teksa zgjedhjet... disa media të tjera të huaja në Greqi, në fakt e kanë cilësuar si një po them provokim pra nga ana e kryeministrit Rama, duke pat parasysh që bëhet një vit nga po them burgosja e zotit Beleri. Po, shiko, unë jam prej atyre që në fakt po merrem më shumë, natyrisht se cili për nesh ka detyrë për të asistuar ose për të ndihmuar për të gjitha të katra takimet fakt që ne kemi planifikuar, por patjetër për arsye të backgroundit tim, unë jam me Britaninë e Madhe. Dhe Britania e Madhe në të gjitha komunikimet asnjë nuk është thënë që ky është një provokim, apo në fakt Britania e Madhe sa po kanë mbaruar zgjedhjet lokale dhe janë në prag të zgjedhjeve të përgjithshme. Pra, në çdo kohë prej tani deri në mes të tetorit mund të mban zgjedhje përgjithshme. Dhe kurkundën nuk e kam hasur asgjë, duke thënë që nëse zoti Rama do të bëjë një vizitë në Londër, do bëjë takim dhe takimi do të jetë madhështor dhe në Londër dhe në të katra qytetet kryesore të tjera ku do mbahet, por nuk e kam hasur. Tani janë këto të themi këto qasje ballkanike që i kemi ne. Unë i lëmë njën këta, fokusi ynë është për të komunikuar me qytetarë shqiptarë në këtë rast që jetojnë në Greqi. Nuk ka lidhje fare me asnjë gjë tjetër. Duke qenë se njihnim nga afër ashtu shtit shteksuat, pra komunitetin shqiptar i cili është në Londër, ku konsistoi më së tepër me kërkesat e atij komuniteti drejtuar qeverisë shqiptare? Do të jemi të qartë që për gjatë 10 viteve të fundit, qeveria e Shqipërisë ka bërë shumë për të ndryshuar raportin e shtetit anë të Shqipërisë me diasporën shqiptare në të gjithë botën. Patjetër edhe në Britaninë e Madhe ku ka një përbërje signifikative të shqiptarëve që jetojnë në Mbretërinë e Bashkuar. Nuk do të harroj asnjëherë që janë organizuar 3 samite kombëtare, ka nga ata që kanë rezervat e tyre, por në fund fundit janë 3 samite kombëtare që nuk ishin përpara. Sikur asgjë mos kenë arritur, të paktën kanë arritur atë rrjetëzimin ose networking midis të gjithë shqiptarëve që jetojnë në të gjithë botën dhe Shqipërisë am ose dhe të institucioneve, por edhe të publikut të gjerë këtu në Shqipëri. Ndërkohë që në qeverinë e dytë, Rama 2, nga 2017 deri në 2021, ne kishim një ministër shteti ose institucion të ministrit të shtetit për diasporën, i cili ka qenë një nga ministrat më aktiv. E kam fjalën për numrin e lartë ose më të lartë të vendimit të Këshillit të Ministrave, pra legjislacionit të nëpërmes të cilit funksionon qeveria, dhe të ligjeve të projektive që janë shëndruar në ligje në Parlamentin e Shqipërisë. Dhe mbi të gjitha, sot ne kemi një strategji kombëtare për diasporën, kemi dhe një plan veprimi për realizimin e strategjisë kombëtare të diasporës. Natyrisht që këto nuk janë dokumente, të themi, Bibla apo Kuran, që kanë rënë nga qielli, janë dokumenta të cilat janë të shkruajtura, ju referohemi, ka nevojë për rishikime dhe për plotësime her pas here me kalimin e viteve, por që ja përbën një bazë solide për marrëdhënien e Shqipërisë me diasporën. Shqipëria e ka kaluar fazën ku është vetëm nevojtare, edhe në relacion me diasporën, dhe është në këtë kontekst që qeveria e Shqipërisë sot, kryeministri Rama kërkon që të shtrijë dialogun e tij politik ose jo thjesht personal, por të Partisë Socialiste në këtë rast, vizionin e qeverisë, vizionin e Partisë Socialiste për Shqipërinë 2030, për ta ndarë dhe për ta pasuruar sa më shumë edhe me bashkëadetarët tanë që jetojnë jashtë Shqipërisë. Edhe kësa jemi tek diaspora, mendoni se do të bëhet e mundur që në zgjedhjet e vitit 2025 të sigurohet, po them, vota e diasporës? Është krejt e mundshme. Në fakt, ligji është krejt i qartë që është miratuar në vitin 2020, që është nuk ka lidhje me të drejtën e diasporës, ka lidhje me mundësinë, sepse drejtën e diasporës çdo qytetar që është shqiptar. A do krijohet mundësi? Por për të krijuar mundësinë, patjetër, ka disa procese përmes të cilave duhet shkohet. Partia Socialiste e ka bërë shumë të qartë në fakt pozicionin e saj për sa i takon mënyrës së votimit, duke filluar qysh me mënyrën e regjistrimit, pastaj mënyrën e votimit, mënyrën e numërimit e të tjerë me radhë. Ne në fakt jemi vetëm forcë politike të cilët kemi paraqitur një projekt tonin edhe në komisionin i cili nuk prodhoi asgjë,
për reformën zgjedhore, të cilit i përfundoi mandatin në 21 mars të vitit kaluar. Mirë po, të këtij viti, më fal. Mirë po, sot jemi në kushte të reja dhe shpresoj fort që të gjejmë edhe mbështetjen e kolegëve të opozitës për të krijuar mundësinë që të gjithë qytetarët shqiptarë që jetojnë jashtë Shqipërisë dhe që kanë shprehur dëshirën dhe do të shprehin dëshirën për të regjistruar, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka detyrimin ligjor për të siguruar atyre të drejtën e pjesëmarrjes në votime. Zotit Krashi, në optikën tuaj, pse po zvarritet, po them, ky proces i votës së diasporës? Mendonin që votat e emigrantëve mund të jenë përcaktues në mandatet e deputetëve? Çdo vot ka vlerën e vet, patjetër nëse vota është në Tropoj apo në Sarand, në Londrën ku kam jetuar unë apo në New York, është njësoj e rëndësishme. Unë nuk jam gjendë të jap një përgjigje kësaj pyetje, ajo që di unë është që klasa politike shqiptare në fakt me dëshirë apo pa dëshirë, shpresoj ta kemë bërë jo me dëshirë, por fakti është që për 35 vite i kanë mohuar diasporës shqiptare mundësinë e votës nga vendi ku ata jetojnë. Tani është koha që e gjithë klasa politike të mësoj, ne nuk jemi të parët që e themi, por jemi të parët që e kemi propozuar se mund të themi gjithçka, por është rëndësishme vendi dhe koha se kur e thua gjën. E tani ne jemi rreth një vit para zgjedhjeve, Partia Socialiste e ka paraqitur draftin e vet, është koha që edhe kolegët e tjerë, sepse ne jemi dhe realistë, se në fund fundit politika është edhe percepcion publik, por është edhe numra. Ne nuk i kemi numrat për të miratuar një kohë të ri zgjedhor që do të thotë edhe për sa i takon votës së diasporës. Kemi nevojë edhe për votën e opozitës. Por mbi të gjitha, duke qenë që kjo është një çështje shumë sensitive dhe në asnjë rast unë nuk do doja që të ishte vetëm vendim i një pjese të parlamentit. Unë do doja që mundësisht të jetë vendim i të 140 deputetëve të Parlamentit të Shqipërisë, që ta krahasoje krejt njësoj me reformën në drejtësi që ndërmorën vitin 2016, ku të gjithë deputetët në fakt ishin në favor të saj. Kështu që një kod i ri zgjedhor në relacion, kuptohet kjo është vetëm një çështje e kodit të zgjedhor, çështja e mundësisë së votës së emigrantëve në vendet ku ata jetojnë, ka dhe çështje të tjera, po dëshira ime do të ishte dhe jam i bindur që dëshira çdo qytetari shqiptar që jeton jashtë Shqipërisë do të ishte sikur të 140 deputetët të kishin votuar, sepse është përgjegjësia e Shqipërisë, do të jetë më e fortë, Shqipëria do të jetë dhe më e bukur, Shqipëria do të jetë më konkurrente me votën e diasporës. Nuk do të jetë e kundërta. E qartë. Dhe një koment sa i përket protestave të cilat po mbahen nga ana e opozitës për para ambjenteve të bashkisë Tiranës. Komenti është që çdo kush, individ, apo grupime politike, apo jo politike, kanë të drejtën e grumbullimit. Koha kur kjo drejtë mohoj nuk është më. E vetëmja gjë që kam për protestat në përgjithësi, është protestat duhet të jenë paqësore. Në fund fundit, e ceka dhe pak më përpara, por ne jemi një vend që mikpresim, mikpritëm 10 milion turistë vjet, pra shikohet që të jenë 14 këtë vit, dhe ata besoj që kënaqen, kur shikojnë që ka protesta, se do të thotë që ka një shoqëri të gjallë, por jo protesta me flakadan, me molotov, me flake, me gjëra, sepse nuk janë imazhi që i japin Shqipërisë në sytë e turistëve, në vlerësimin tim, nuk është pozitiv. Dhe këtë duhet ta shmangim. Pa, protestat është gjë më normale. Unë vi nga një vend, ose kam jetuar në një vend, ku në para rrugës së ministrive që i themi në këtu, çdo ditë ka një protest. Por, rallë ndodhë që të ketë protesta të dhunshme. Dhe në këtë kontekst, unë mendoj që është detyra e organizatorve, por edhe detyra e qytetarve, pa tjetë të protestojnë nëse ndjenë të nevojshme që ka një arsye ose disa arsye për të protestuar, por të protestojnë si qytetarë. E qartë, nesër pritën zhvillime pra në Partinë Socialiste, apo jo janë zgjedhjet? Po, pa tjetër, ne jemi në procesin, kemi një proces të gjatë në fakt, rienergjizimit të Partinë Socialiste, dhe është pikërisht kjo që duam të kalojmë edhe ndër bashkëdhetarët tanë që jetojnë jashtë Shqipërisë, nesër dhe pas nesër, nëse je interesuar, ka lidhje me votimin. Pra, do të votohet për ata që quhen kongresmen, duke se përdor një fjalë, do të thotë antarët e kongre, të, të, për, në Kongresin e Partisë Socialiste,
detyra jonë, ne kemi bërë një punë shumë fantastike në fakt për riorganizimin ose për rienergjizimin e Partisë Socialiste për gjatë 6 muajve të fundit, dhe tani është faza finale ku ne do të zgjedhim ato kongresmenët për të vajtur në kongresin e Partisë Socialiste që pritet mbahet në fillim të qershorit. Detyra jonë është për të patur një proces zgjedhjesh me një antar një vot, sa më demokratik, me pjesëmarrje sa më të madhe dhe votim sa më qytetar, për dhënë edhe një shembull se ne dim të bëjmë zgjedhje edhe në rang kombëtar, por dim të bëjmë zgjedhje edhe për grupime të caktuara politike. E qartë, zotë Krashi, faleminderit.